Russian dedi ne? Şimdi senin ne kanalın da ne yemek kablolarını, şimdi sen çenek etmiyor sad ekmeği challenge per yuva. Yes, sad ekmeği challenge şom şom yuva poşom ekmeği challenge şom full. Ekmeği challenge me chips at mat diyeksted nzvitsa. Osen bot se din hala sa. Hala se din kuyan diyeks. Veç kresor ja ka shon asta la vissa çto. Poç da më thon se shkojn po di han çto. Ta jan kokën vip pepper king, ekstrem sharp, habanero, kesel chips. Për gjuhi bjeka? Jeste. Nekësa, së nëse di. Do, njerës të përshkruun që janë ekstrem djekës të dhe qëtu një skelet të qitë flok. Por më nuk këtë skelet është në letër dhe të qitë flok. E le më nga këtë që këna me hongër vetë. Challenge është kush mundet me hongër, kush dërzot i pare. Se cilë e po, hup. Edhe e ka një dinim ekstrem të fliqë. Edhe dishka dishka mjë thonë, që tash e keni shansë në që saj video, për video tjera, për challenge tjera, që i bojnë më nashku në komenta se qëfar dënimi keni qipë me po, se ja ka njësë më nashgjunive ideat që ata lërësh më nashgjunive. Qëto se mas në po përshkryga hot as hell. Hot as hell, dhe më thonë. Shumë djekst. Edhe që kjo Pepper King i bëj ka krejt produktet më djeksta. Që i lëpë në e koshën dhe Shto që... Shto ka shumë për shto Jo Në shumë të përën në gjizi vënqë Hajde Se më që është më ka shkru në bërë Pepper King Liefert Ah! Pepper King Liefert i në dësharën për duke të gjizi vënqë Pepper King i për thot Ti qon Produktet ma djekstat që ti i dan Që ti i lëp I dëshiron, i kërkon Ok Dhe pas ta i përën Dhe i shion Okej, si që shpëshin njerë i nore është ta petë në tripa me fullë. Ja, dhe përse e mbjellë shumë pas punës, po, e këmë ka orë të qysh një papapapa, një energi. E mësë livret shumë me qipëse se s'për një, s'bësoj që një e shajnë atë fullë. A, mësë me livret, s'mës të livret. Mësë të tu një djallit se përpërk një. Okej, e s'prit që shto është challenge-i. Kosh dërzot i pari me qipësat ma bjek Erën se pas ka njërës që asë bjek Jo dhe erën se pas ka Përveç ta përvojmë shien Hajde për Pjanisima Pjanisim Hajde Tre Që është apuna po Tre Tre Dë Njo Let's go Bep që shete Koko Vaja nisi valoja Hajde pojim na što neke Kako? Hvala mene sam? Što na poj? Ozi mi hvala Kako skok na heš prema ona čipsa Kako? Njerz Kuk shumë djekës Ama Po mu i mjohë nëse i pëjtava ma djekës Që janë i zërnu e fillë më huqë Kër t'i dobe të shka djekës Të të gjyre ama Më më ka të njëzë e ka janë Hënë ma? Ja Kër shumë zërnë të pare Nere se në më bëqë është ma djekës Qërë me fu fët kofa Nere se në më valzu një ide që e këm post Këm e qitë një video, 2 orë Me qëto parë kamera së të bëqë shto Qërë që nëse më shumë djekës Nere se ku e këmë rëna Ne, nëse kom në hupë se e ka një dënim për të flëshë për mu e që ata i vlashë në arro që e hupionë Njerës në Zvicër pësoj gjeni gjellëka
Hadi ne oluyor? Nasıl falçam? Ama ya. Ben onu amiyotu. Ah. Ay kadar zor falç. Ya. Yaz. Hani ma ekstrem kullanacaksa. Kokun ben kalmam ya. O da zor be. Last words. Ok, telefonu bir hepsi deka. Diye şu duşama. Na ju ve përshëndes, kajtë, e? Si ka të mënolla? Kaka! Po të dërdo. Po ka më jelë me. A më shumë të lezeqëm djekës? Ja, shumë. Po dhe? He, he! Po kam lam, një shkëdhon dhe. Po kam i rëmë. Më në lakësëm. Kaka! Njërë së më denjë se në shku Repi, repash! Kaka! Uej! U këthuj ma për masi o qëtësum pak se... Pas një përshimit shkurt, një publiciteti. Publicitet! Pe hunës, janizim, mu më dojtë kështu djekësme. Ja, përse kësh ka kupi. Ku, po, kërshme të keqe e është rëkë me e kështu dash. Njerës e ku menu dishka që rinore se ka qef heq, në pije helmuse. Helmuse? Qas është helmuse? O, ma zi! E njerës interesantë në ojtë gjithë ma shumë djekës sa një umë za poqtash. Ja, së e vërtit. A dim pëse, pëse e kina bo challenge-in me djekës që atërë, shumë a shpesh jam të honë me djekës. A, të më dosë jam. A, po. Hajde që të të kryjtë, kaka. Okej. Nuk me këthuj. T'ju kalëzaj se shka, po kam mirën me të se keni i dim pëse djekës. Hajde që unë e pëta mojë që të teqet, ka baka. Okej, pjani se mas pare me dishka t'jesh një ice tea. Ka fundi, kuka. Po se vë shtip një ice tea. Bo, e. Okej. Asa vërshim. Bum. Vajzdoj me sos salates. French sos. Hajde, hajde, qëto. A të i marrë i rajës tijës për mëna. Kaka. Qështë shumët? Kaka. Ta shë e di që shë bëjnë kinesë të cuzën. Atë cuzën që e qesën me nëmët. Ani që kjo ka mu ta që gërdina. Shka kjo? Qërë, vish mas parë. Zdi shka që kjo asaj e se... A, e trosh është ta? Që? Së ka delë, bëllit. Kaka! O, së qëtë shumë, bëllit. Jo, bësë së qëtë shumë. O, bëllit. Qëtë ashtë të tardenë që. Re! O, bëllit. O, re, vish edhe një shlokë. Kaka... A një që në të e përzirë, do të? Përzirë. A bo vjetët ma mirë. Ta është të vjen për mja po pak ma thartë një Coca-Cola. A, ti e knosh, ti im shëjtë si më vani. Njeeee... Kaka... Njerës, s'po të mjo gërdit, visi qyra në ka dhukën.
Čer, ta zbukuraj pak na kuhaku. Babo! Kak? Që është doa ka do këtë pia helmuse, për një me ku ka helmuse, se më ka nërmaj si shbo që shtë thu se ka troshan të. Be vish një vish, një vish, një vish, një vish, bëllim, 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 hajde shkoj. Nalja për vjen njëra kisha? Njëra as ti. Hajde, nja. A da pshelim unë në rozaj? Njo, sa dhe ne. Njo, dë, tre. Hej, kriçëllën gjatën e pifitej që tash më kujtua, pet. Kak ka që farshije, si më unë gërqyra. A i, për një mes, mu s'pëm do këtë interesa me fitu gjithë, herën tjetër ka më të lënë ty me fitu. Për një mos mujta, vallaj, ku më nëzoni humë në dhe paziqke. Njërë, në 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 në. Njerëz! Më thoni që këmë po me hilja, unë e dorova ma shumë e qipsa, është e vërtet. Hajde këshërë qipsa të tuja dhe qipsa të mija. Nalo? Qërë? Ja të këmë hongë, vallë. Po do në këmë hongë ma shumë. A të se këmë hongë, vati do këjtë vogë, lam ka nërë. Për një me, unë i marësha për një me, ma të mlaja, ta përshën një njës, që unë e nuk bëjmë hilja. Njerës, shpresojmë që ka pëlqyer kjo video, nëse keni na ide, ju lutëm na shkruani në komente, edhe në Instagram, edhe katmone. Për dënime, nëse keni na dënime, na kallëzoni, edhe se gjithmonë vazhdojmë. Dëni par dënime shkruani se bashkë po kem qejf me ndryshua, më dhe ma të zërshme, me bo se jem bo pajat edhe pjatë i minimum se bashkë. Pajat. Pajat. Shkojmë, vazhdojmë me dy shoutout, edhe se gjithmonë. Shoutout i par, shkojmë. Shoutout i par, shkojmë për Mineta Bajrami. Faleminderit shumë për komentin tonë. Për komplet, sot shkova të shkoj të më përzi bojë. Edhe më kërë ditën më bashkua dhe në kërë që shto bojë. Shoutout i dytë që kam për Leonora Morena. Faleminderit shumë edhe për komentin tonë. Faleminderit për shto komentet. Edhe nëse ju ka pëlqyer kjo video, mos harroni me bë qit like, me qutë nejt. Nëse ju ka pëlqyer, mos harroni me bë subscribe, edhe me bë zilen. Ku shohëm janë? Katar. Shë ligon. Njerës, shihemi me video tjera edhe se gjithmon. Nëse keni na ide për na video tjetër, lërësht, mune edhe qëto muna. Shku se shumë po kom qef me bo ma shumë video qëfar po keni ju qef. Edhe që challenge me qipsa djekës, ju e na keni kalzu neve, se asë që më kishë onër me. Malamje. Like we always say, jo po, si që shtojmë na njerës gjithmon full videos. Shihemi. Shihemi me video të reja, edhe mos harroni. We love you!